Në një deklarat për mediat, përfaqësuesja e Institutit të Shëndetit Publik ka deklaruar se banorët e Bulqizës janë udhëzuar të mos pinë ujë nga çeshmat dhe që nga ky moment numri të prekurve është ulur. Tre ditë pas ngjarjes në Bulqiz, ku qytetarë të shumtë u drejtuan spitalit me simptoma helmimi, epidemiologja e SHPT-s në këtë qytet Rovena Daja tha sot në një prononcim për mediat se epidemia në Bulqiz mund të jetë shkaktuar nga uji. Daja nënvizoi se numri i rasteve në spital është ulur, ndërsa shtoi se nuk ka patur raste të rënda. Në datën 4 maj jemi njoftuar nga shefi epidemiologjisë të Bulqizës për raste të rritura me probleme gastrointestinale. Në përgjithësi kanë patur vetëm dhimbje epigastrike dhe të vjella, vetëm shumë pak raste kanë qenë me diare. Në total janë bërë 82 raste. Kjo rritje është shumë e lartë në numrin e rasteve për një periudhë të shkurtër kohe. Tregon që ndoshta kemi si shkaktar ujin, i cili e ka shkaktuar këtë epidemi për këtë moment të shpërthim të momentit. Në akoma nuk kemi përgjigje të analizave nga Instituti Shëndetit Publik. Besoj deri nesër në mëngjes do kemi një përgjigje të saktë. Numri i rasteve është ulur shumë, rastet e rënda nuk ka pasur. Të gjitha rastet në pjesën më të madhe kanë qenë të kthyer, domethënë persona që janë paraqitur në urgjencën e spitalit të Bulqizës ose të Peshkopisë dhe ata pastaj janë larguar në shtëpi pasi kanë marrë mjekimin përkatës. Ju e keni cilësuar ujin të papishëm tani? Ne për momentin e kemi udhëzuar që uji të mos konsumohet, në mënyrë që të mos kemi raste të reja meqense dyshojmë që mund të jetë ai dhe realisht numri i rasteve është ulur shumë. Kanë qenë raste në mosha të mëdha? Kemi patur kryesisht në mosha të rritura, por kemi patur edhe në fëmijë. Duhet të themi se lagja e vjetër e Bulqizës konsumon kryesisht ujin e rrjetit. Dhe kjo është një dhe ndoshta kjo, meqense është uji është i vetmi gjë e përbashkët që i lidh ata, mendojmë se ajo mund të jetë shkaktari mundshëm i këtij shpërthime. Tre ditë më parë raportuan se 80 persona janë shtruar në spitalin e Bulqizës, pasi dyshohet se janë helmuar. Fluksi i pacientëve me shenja helmimi vjen nga një lagje vjetër e qytetit të Bulqizës, ndërkaq që edhe ditën e sotme ka pasur disa raste të tjera, të cilët dyshohen se kanë patur simptomat e helmimit.